Në bazë të menit 82 rregullore së këvendit, votimi do të jetë në parim. Hapet votimi për prezencën. 73 deputet janë prezent, mbyllet votimi. Vazhdojmë me votimin e akteve për disa ndryshime në ligjin nr. 61/2012 për akcizat në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Ky akt kërkon shumë një thjesht votash, procedura e votimit një votim. Votimi është i hapur. Kush është pro? 73 pro, miratohet projekt ligji në parim, projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligji numër 9920, datë 19/5/2008 për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë ndryshuar, hapet votimin parim, 83 vota, miratohet projekt ligji në parim. Projekt ligj për disa ndryshime në ligji numër 9975, datë 28/7/2008 për taksat kontare ndryshuar, kush është pro? 83 vota pro, miratohet në parim. Projekt ligj për disa shtesa në ligjin numër 92/2014 për tatimin mbi vlerën e shtuar në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Hapet votimi në parim. 83 vota pro, miratohet projekt ligj në parim. Projekt ligj për buxhetin